Okej, okay. Mirë. Atëherë të dashurmiq, do të kalojmë tek pasqyra shtypit për ditën e sotme. Në kushtin e lutjes jemi duke lexuar, ju vazhdoni të na shkruani nëpërmjet adresës të Facebookut apo të kontaktoni në numrin e telefonit. Po flasim përsa i përket turizmit dhe vendit të fundit që keni vizituar më së fundmi dhe flisnim gjëra gjatë me kolegun tim se e njeh shumë mirë të fush. Atëherë, unë të startoj me këtë të shtyp për ditën e sotme. Shumë mirë. Dhe bravo, bravo të qoftë. E thash ti jo, koleg. Skip. E. Kështu. Ato. Ke qenë në Greqi dhe ti. Jo. Ke kapur pesk. Jo. Vazhdo, please. Se ne flasim dhe anglisht. Ashtu? Ne. Ju, ata, ato. Në lumë. Okej, atëherë, qelit me kryetitullin Gazeta Shqip. Milo, duhet ndryshime në qeveri. Aleati Parti Socialiste tregon arsyet pse duhet rishikuar edhe programi, kritika për dekriminalizimin, reformën e drejtësi, raportet me Greqinë. Duket sikur kemi dy qeveri, shigjetohen vetëm ministrat social. Në faqet 4 dhe 5. Socialist. Për ra shkurt. Se që kishtë ti? Po një një, mi gjilë shuar flokët këshu dhe gjithë më nuk e pashë. Po ti nuk e floko, kolege, dhe e kemë të letë për ta parë këtë pjesë. Oh, do të thënë mungesa flokëve që ka gjë e mirë. Ashtë të shumë që e mirë? Gjithmonë me thonë ngelesh pa martuar. Ti bën mirë që martuar që ke nisur. Por ne kemi të gjitha mjetet e punës. Po pra. Shtu që do e shoh tani deri në fund. E, e kuptoj. Shumë. Analiza e shifrave PD u tkur në 16 bashki të reja në zgjedhjet 2013 dhe 2015 në faqen 6. Oj, oj, oj. Pas votimit, Qez Shehi ishtë gënyër nga PD, u keqë përdorëm në faqen 5. E përta që mos bëni këshu, se të qishtë gënyemi në jetë. Po sigur është hera e partë. Edhe nga familjarët, edhe nga partite, edhe nga opurri, edhe nga gruaj. Sigur është hera e partë. Gjatë gjithë kohës njerëzit përdoren, se në fund fundit. Po, janë edhe pak tradhëtarë nga natyra. Mirë, vazhdojmë. Policia, pse ekzekutuam vrasësin e specialit, pas 12 orësh rrethim, Rushdi Aishta qëllohet për vdekje, nuk i përgjigj thirrjeve për të dorëzuar në faqen 3. Angjeli, problem bëhet punësimi, operacioni anti-evazion, efektet duan kohën e tyre në faqen 7. Roli i Gjermanisë së Ribashkuar në faqen 9. Dosja, nisin hetimet, a kishte plan operacional për ndërhyrje në oblik në faqen 2. E njëta çështje, vendime të ndryshme, pavajësia e Zhydi Dajtit, prokuroria sulmon gjykata në faqen 10. Ku mi gjen këta emra më qafsh? Çfarë fitojmë nga eurobondi i dytë nga Fatos Çoçoli në faqen 7? Ti nuk e ke problemo, kolegu im, për të lexuar kështu emra, se ti lexon emra futbollistësh. Po bra. Si ai futbollisti i Flamurtarit, Cekladze. Ndeshja. Tjetër. Qurqic, respekt për Shqipërinë nuk është këtu aksidentalisht. Trajneri serbis del kundër rrymës në vendlindjen e tij në faqen 22. Kryeministri u bën thirrje tifozëve Rama të respektoj himnin e kundërshtarit në faqen 20. Unë them ta këndojmë edhe ne. Po pra. Po s'kim punë tjetër ne. Na dole ti më nacionaliste se personazh. Tata Mulen Rushit. Se që kishe ti? Po si po që kishe unë. Okej, vazhdojmë tjera shkrimë. Vazhdojmë. Këndë vështrim, shqitë dhe mulja në rush në qytetin e magjisë dhe të femrave në faqen 20-21. Besoj, ke parë dhe filmi Mulja në rush. Edhe mulja në kuq papa normal. Mulja në rush. Ui, me shëk pa monte. Kësë këtë parli? O, sot. Personaj, beteja 20-21. Po, parë. Filon ajo, vule vukushe, abek ma, se sva. Kur ishim të ri, këta qunat për t'i propozuar gocave, dhe për t'i treguar që dinin këshu një gjyët huaj, dhe vinin i thoshin, what is love, love, baby, don't hurt me, don't hurt me. Ajo se kupton dhe dhe shë, po, kjo ti që t'huaj. Ajo pranon të direkt. Kjo është i jashtë, po. Êshtë vizion. Po, i thosht ajo. Ose i ve dhe i thoshe që unë di Gjermanirë dhe i thoshe aj, cvaj, policaj, traj, fija, përgatje. Nes. Pa me faqë që keni qënë nga tërës, tani ka dalë sheshi, tani duket, kush dhije, kush dhije. Jo, tani e përkthej në translate. Epa. Kështu që.
Betejë 40 vjeçares me kancer, vizitohuni mos prisni si unë. Turpi për të treguar problemet e gjirit tani po më rrezikon jetën në faqen 11. Psikologët, si ta pranoni realitetin dhe të thjeshtoni jetën në faqen 15? Po, kjo është shumë e thjeshtë, kolegu. Arin ta kupton çfarë? Për shembull, kenge në derë, për po, madhe. E pranon realitetin. E pranon realitetin dhe thua në fund të fundit, po bëj ato që më pëlqej më shumë, aty ku s'ndalon njerëj. Po bra. E ke shumë të vjetër për të jetuar. Ky është justifikim besoj. Jo, nuk është justifikim. Sepse ka njerëj qeftë nga në derë kështu. Është realiteti që është një derë. Po, po, po. Ashtu. Pse do ta vrasësh shumë mendjen? Madje kam ngel afër derës. Se kam dhënë një çik më jashtë. Po, por do mbyllur dera, domethënë, kështu që. Mirë, po vaji se ndonjëherë do mund të bëj dëshur. E po tash. Kujdes, se ndryshe. Nostalgji, letrat me shkrim dore, një art ende i gjallë në faqen 16. Ti shkruan, letra kështu? Po shkruajmë se vado puna. Ashtu ë? Me shkrim dore. Me shkrim dore. Shumë. Një që parë të me shkrim dore, pas marrë që kam shkruar, se e kam të doktor shkrimin. Po, po. Zbavitje, të garosh me mjekër në nivel botror në faqen 18. Po, unë i kam parë këto garat kështu. Edhe në fakt janë goxha interesante. Okej, okay, do të sjellim një material. Po, në ditën e vazhdim. Nuk arrita kuptoj dot domosë kush mund të jetë ajo parukeri që mund të marrë përsipër qimet e mjekrës. S'ka ndonjë problem. Për të stiluar. Shenjita gjë. Jo, nuk është e njëjta. Është flokë. Dal. Ti kishe flokë si ke mjekrën ti po. O na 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 na. Po na na na. Mirë, mirë, kemi përfunduar kështu me gazetën, si sa i zgjasun këto gazeta sikur bëj namë më 3 ditë për të lexuar. Po, shikoj, po të lexosh. Shkrimet një nga një lexoj, se ti kujton se ti jet kështu. Po të lexosh nga 3 herë them unë. Jo, si kam lexuar 3 herë sot. Jo, sot një herë. Sot jemi rregull. Do të thotë gazeta parë jemi rregull, se kemi mbaruar akoma. Kemi ende punë. Radha skena për kolegun tim. Skena për mua. Etjera. Ta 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 ta. Big up, big up. Nice. Do të vazhdoj me gazetën Panorama, e cila hapet me ky artikullin Servet Pëllumbi, ndryshime në qeveri, Rama të zgjidhet në PS. Profesori i PS-s analizon koalicionin dhe qeverisjen, gabimi rënd dhe përçarës nëse shmanget zgjedhja e kryetarit të PS-s në faqen 6 dhe 7. Renea ekzekuton vrasësin e komandantit vllai rëfen bisedën e fundit përpara aksionit. Negociata 12-or, Rushdi Arishta nuk ju dorëzua as motrës prokuroria hetim për planin e ndërhyrjes. Letra e fundit e Mehmetit në varim ishin vetëm 6 veta. Rëfimi i bashkim Sheut, babai akuzoi Ramizin e Kadriun. Kryebashkiaku Veliaj karta rezidenti parkim vetëm për banorët në lagje, në faqen 9. Për 12 drejtorët, urdhri i Çakos, zvarni grabitjet dhe shpërthimet në faqen 13. Vrasja në Tiranë, objekti i atentatit, Gaçaj nuk i njoh dy të arrestuarit në faqen 10. Guri në Muz, lezhianët dalin edhe kundër Jul Qezarit, ishte pushtues në faqen 11. Guri në Muz zemë, fani, po. Mirë, mirë, se gjerë që ndodhin e, ja, që gjerë shqipe këshu, ja, këtë këtë që i bënë. Opinion, vjeshtë angthi për ne dhe Edi Ramën nga Agron Gjekmarkaj. Një tjetër opinion, sistemi neopatrimonial i drejtësisë së nesërmes. Një tjetër opinion nga Ardit Çela, konkurimi dhe jo alternim politik. Ky ishte opinion i fundit që mbyll edhe gazetën Panorama për ditën e sotme. Sa unë bëhesh ti ku lexoj unë gazetën? E po unë do merrem me ty. Po pse mos merresh? Me këtë do merresh. Se si ti jam që të pëlqen të merresh me mua? Po. Nuk merrem me të tjerët. Po pse? Dhe të merrem të tjerët me mua më pëlqen më shumë. Ashtu ë? Më mirë një qen mik se sa një mik qen. O, po ti më. Mirë, do të kalojmë tek gazeta shqiptare. Po. Renea, orët e betejës ekzekutohet 56 vjeçari Rushdi Arishta, nën komisar Simon Gjeta shpallet dëshmor. Vritet njeriu që qelloi kreun e FNSH. Vrasi i policit kishte kërcënuar me armë punonjësit e OSHE. Komshiu i kishte therrur lopën nga inati. Shiko, se jemi qik kështu në të hënë, do më thënë sa të marim i qik kështu rrugë. Pasaj të marim një lëzoj mirë ka të rrënë. Të hënë kështu. Katra. Vazhda. Vlaj, Simoni ka qënë edhe në Lazarat, jetoj me profesioni në faqen 4. Që një arishtës nuk duhet e këshin zirë nga psikiatriku. Në faqen 2.
Zyhti dajti dhe 8 inspektor të pafajshëm. Gjykata rrezon akuzat e ish prokurorit Inuk. Më parë kishte dënuar 2 zyrtarë të tjerë. Reagon prokuroria për të njëjtën çështje u dhan 2 vendime të kundërta. Për zgjedhja me testim, dokumentet që nevojiten punësimi legal në Gjermani si të aplikoni për infermier. Do me thënë infermierët këtu janë duke u munduar që të... Po, bëjnë konkurse. ...testin, ndërkohë që tani jepet një mundësi më e mirë të vazhdojnë karrierën e tyre jashtë vendit, aplikoni për në Gjermani. Sepse këtu kishte lista, në lista kishte edhe të vdekur, infermierët të vdekur, edhe mjek. Shtu që... Limit sa këtu, dërgoni dhe të sanë i Gjermani. Po, ta ma. Ha? Nuk është keqë. Po, është vërtet. Nuk është keqë, po. Është welcome to Albania, kështu që pritën gjitha. Tiran, ish blog do të parkojnë vetëm banorët të tjerë, do të paguajnë në faqen 9. Mirë, që mund se të vishti të shpjemi dhe të parkosh ty se... Shiko, pse mos të... Do të nja dy gurat më dhe nja ty do të them rezervuar. Po. Që mos të futesh tjerë. Tani në fund fundin ne pse mos paguajnë. Rrogat i kemi të larta? I kemi. Në punë jemi të gjithë jemi. 5 pjesëtar në familje, 5 në punë jemi, çka? Po, madje vjen edhe ndonjëri që është pjesëtar i familjes fare, futet në punë. Qeni, qeni po, ka emër të shkruar. Po pra. Në ndërmarrje. Po që duhet të paguajmë absolutisht. Ato. Do thuash ti? Lekët e qenit si. Do thuash ti? Kujdes shpirt. Do thuash ti mbaket e makinti dhe qenë edhe i varfër. Në ju gjithë që mbajnë makinën janë të pasur, ëh? E di, e ka për punë tjetri, për hallë, e ka për transport. Kështu që atje të paguaj. Ska. Modeli laburist, ndryshimet, PS përkthen statutet e partive... Se jo për gjë, se ngeremi të kaj titullet atje, po ne nuk paguajmë as taksa për rrugët. A kupton? Po, po dhe ne rrugët... Nuk paguajmë as për gjelbërimin, as për... Si i kemi rrugët, ne? Paguajmë. O zot, o zot, o zot, o zot. Parajs, po trafik. Hiç fare. O, trafik. Për 10 minuta i bjetë Tiranës shu. Për 10, e më pak. Këshu, do më të ikën 10 metra. Vjetë po ike, po patë e shansën e mi. Nga Gjirokastra në Tiranë, ta bësh për shu. Për 2 orë. Po, nga fillimi Tiranës, dhe i fund Tiranës, është të si nga Shqiponia, nga Shqiponia, atë deri ku dush ti, pasaj ke 2 orë, 3 orë, 4 orë. Shqiponia. Po pra, nga Shqiponia deri te Blackbirdi. Edhe ti, ti e duke ecë këtu të vjen një këshu skiç, këtu një skiç nga na tjetër. E kemë vërre që këte nga La Praka kemi këshu kemi Shqiponin dhe Zogun e Zi. Pa, e kemi të dy. Tani ku bashkojnë këto dhe ku ndajnë? Do të thuash ti? Po. Po që rëndë si ka? Ska rëndë, okej. Okay. A kalon të të këtë dy ato? Po, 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 kalon. Një mirë regull. Arkivi që nga 93-shi emrat e pronarëve dhe problemet me dokumentacionin në Florë. Aplikimet, Ministeri i Arsimit dhe Shkencës, mësuesit, kush nuk pranon të testohet, nuk do të punësohet në faqen 8. Qëna gjeti me këta në ozë? Kush nuk pranon të testohet? Testohet, po. Nuk do të punësohet. Po, do të thonë në të gjitha profesionet apo ka ndonjë profesion të caktuar? Tek mësuesia. Te mësuesia. Po, tek mësuesia duhet të testohen sepse është dhënë lajmi ditën e djeshme. Edhe duhet më patjetër që të bëhet testi këtyre, edhe nëse mësuesi i kalon testin, 70 pikët janë maksimale, s'ka gjë, i mund të presi për një vend punë. Ashtu, ëh? Sidomos në këto zona të thella duhet bërë testimi. Po, duhet bërë pa tjetër që po, sepse ka nga ato zysha që nuk din të shkruajnë dhe kjo është mëse e vërtet. Po, ka dhe shumë kërkesa për punë, si të mos. Shumë farë. Dhe po hoqën njërin, mund të shkosh me qizme në prap, shkollë, zysha shkosh me qizme elastiku në shkollë, sepse dhe të mësojnë të zënës të ka prioritet, po nuk e që i bënë o zyshës të shqitajm kushtet. Po, po, po. Fotot e sigurimit që nga kryengritja e post-tribës tek provokacionet e gushtit 29 në faqet 10 dhe 11. Opinioni ditës, reklam pa produkt në faqen 20. Opinion, gjihadi ortodoks i kishës ruse në faqen 21. Kemi përfunduar pra me gazetën shqiptare për të vazhduar me gazetën... Pas ke qenë, më duke se përmi kalon sot. Jo, po kësaj nuk u zgjata shumë tërë, se na vajti 3 orë gazetë e parë, lam kokrën e namit. Gjermania kërkon infermier. E lehet, vetëm unë? Po atë shkoj unë, se unë jam shumë e sigur që një infermier nuk ka në një gjëmë shumë se unë. Po pra, një loj e një. Po, dru. Një soj e një, është e sigurt. Ndryshon vetëm loj drus. Loj drus, ta ma. Po, ajo mund tjetë pak e ngrën nga mola. Po, mund tjetë dru, dru pishe me dru bredi për shumë. Ku që ndrë ndryshimi? Njëra bret, njëra... Po, lo, kolegë, na knaqë, po pritë të shofim njërë se njësoj jemi si infermierit dhe mund t'i kanë dhe. Po, bra, po. Shqyqyra, zot, shqyqyra. Ishala, aplikimi, urdhri infermierit, negociata me një kompani gjermane për lidhjen e kontratave të punësimit. Nisin aplikimet për punësim dhe karrierë me pag deri në 2200 euro në muaj. Po,
Po pse ma the që tani maj? Po pse që tani në mëngjes maj me kështu? Po pse me kështu titujsh maj? Je mirë? Mirë, e marrë. Okej, në rregull. Infermierët që dëshirojnë të punojnë në shtetin Gjerman, a fa deri në datë 10 tetor për të dorëzuar dokumente? Po pse se ta në datë 9 më mirë ta? Po tamam. Ha? Sa do ta sot? Ta sot 5. Për 5 ditë. Apo për 5 ditë bëhet nami. Shqiptarët të në mes për kështu gjërash. Mirë, vazhdojmë të tjera shkrime. Berisha zbulon padashje vilën luksoze në lalë. Padashje? Po i ka shkarë me i ka shkarë. Po si të shkau, si të shkau. Pastaj vilë është kjo? Vilë. Vilë është kjo? Vilë. Quhet vilë kjo? Hynë kjo dhe vilat? Jo. Nuk hynë. Kjo dhe super vilat. Ish kryeministri kalon fundjavën te shtëpia e pushimit, të cilën e mohonte, e tradhton fotografia në Facebook, ndërsa komentuesit shpërthejnë akuza. O, s'na gjeti me këta komentuesit me... Në mojë, ma se ka vete në një komshi pi në një kafe atje në... E po, që ju duhet juve? E, zoti ma. E, po, pikës. Zgjedhjet, raporti i PD-s, kur ban vetëm 5 deg në faqen 11. Gjyqet, arbitrazhi, qeveria jep edhe 780.000 dollar për avokatët në faqen 7. Seanca akuza kërkoi 3.5 vite burg, gjykata shpall të pafajshëm zyrtit Dajtin në faqen 6. Opinion nga Ilir Paja, rilindja dhe morali antiqeverisës kundër saj në faqen 9. Projekti Tirana Smart City Metropolitan sill aplikacionet që lehtësojnë jetën në faqen 13. Ato na duan. Shkuodër. Ekzekutohet vrasësi i policit, orët e përballjes me të sëmurin mendor në faqet 4 dhe 5. Arjan Kadareja, buxheti, borxhi nuk do të ulet edhe këtë vit në faqen 14. Po pse do ulen? Sadri Danaj vlora mikpritse e konferencës për ngushticat detare në faqen 16 dhe 17. Po pse u bëni qefin kosë lënjatat? Ku dim lënjatat të mikpresë? Jo. Të duan ditën të marrin këpuzën e këmbës në natën, në vëlla. Ta shi, e përflasim për konferencë, nuk përflasim për... Ekspozita, skulpturat e Eridon Gjigës në aeroportin e Milanos në faqe 18 dhe 19. Sa për informacionin të në të duan Florence, kjo shansa duashti. A, ashtu. Val, ta shi. Mirë, du të kalëm dhe kë shtypi sportiv dhe hapim me gazetan Sport Express. Krye artikulli i kësaj, krye tiku. Më mirë, gjeshë ndodhi një anë dhe titan, jetë trashtë që i kësa. Krye artikulli i kësaj gazete është ikin kokat e para. Agim Canaj e Samuel Nikaj janë trajnerët e parë të superiores që largohen nga detyra. Trajneri Bylysi dorëhiqet pas disfatës në Durrës, skuadra Mahabiti. Klubi negocion me Shensojn, trajneri i Tërbunit, se ka përditë do turpërimin me Flamurtarin. Shqiptarët shpërthejnë në gola përpara Serbisë. Roshi, Balaj, Vëlezrit e Golit shënojnë të dy ndaj Zagrebit e Rijeka fiton me poker. Sadiku i prish festën Ajetit, paqe në Zyri, Bazel. Mesazhi i Alit na prit në Francë. Partizani, trashi e kemi bërë rrugë fitoren në derbi, me sushori thumbon rivalet Bardh e Blu duke u shprehur se suksesi me Tiranën është diçka e zakonshme në faqen 7. Tirana, Flamurtari do të vendosë të ardhmen e Muçës, se rezultatet derbi, presioni i tifozve dhe ftohja me disa lojtar arsyet që klubi cakton një afat në faqen 6. Superliga javë 6 të gjitha rezultatet, sot pritet edhe ndeshja Laçi-Skënderbeu. Mbyllet 7-0, Flamurtari shfryn uragan golash ndaj Tërbunit. Befasia, Dursake, Teutës i mjaftojnë 34 minuta, Bylisi është katastrofë. Vllaznia, a do të vijojë Grima në pankinën kuqe blu? Kampionati i moshave U17 në Vlorë ka tension, në Tiranë spektakël avancon Shkëndija. U19 sheret të Flamurtari Partizanis përmbahet Vllaznia me zemër. Sot ora 14, ndeshja Josa Laçi Kockefort dua 100% nga lojtarët e mi. Trajneri Korçarve deklaron se në transfertën e sotme ekipi duhet jap maksimumin në faqen 9. Seria A humbje bushme, Napoli fik dritat në San Siro. Kriz totale e Milanit që shkatrohet 0-4 brenda në fushën e vet dhe tifozët kuqezi që zhvërshëllejnë dhe Duart Rokasin insigne e ko. Mihajlovic humbje e merituar në faqen 17.
Vazhdojmë me Serin A, Interi ndalet nga Zenga, Juventusi rifiton tifozët. Gjermani, diktatur e Bayernit, Leva dhe Götze vrasin ish ekipin e tyre. Spanjë, Vieto frenon në fund Realin, s'ka mbret në Madrid. Angli, Arsenali zgjidh gjithçka në 20 minuta ndaj United dhe Le Creon. Po, kështu, fix. Më në fund. Në faqen 20, ky ishte dhe titulli i fundit i faqes së parë të gazetës Sport Express. Do vazhdojmë me gazetën Panorama Sport, që hapet me kryeartikullin Serbët më ofruan 15.000 euro për të prishur ndeshjen. Tifozi i cili u fut në fush në misoren Itali-Shqipëri rrëfen skenarin e ultrasve serb. Ulik Sademi më telefonuan dhe nisën të mjoshin. Policia të jetoj në faqen 2 dhe 3. Në Albani, portieri fajtor, Tirana ka gabuar në Mercato. Ibrahimi provokon Bardeblut, Partizani është babai juaj. Arkëtimet të kuq fituan 60 milion lek nga biletat. Editorial nga Gzim Sinomati, loja e nxituar me heronjt kuqezi. Largohet trajneri, Teuta mund bylisin, Canaj më tradhtuan. Teatër i Tërbunit, flamurtari është 7 badh, vlonjatës shpërthejnë kundër pukjanve, dorhiqet Nikaj, kategoria superiore, java 6, i gjitha rezultatet sot Laçi Skënderbeu. Skandali, Elbasani për turp hum deshjen prej stadiumit. U 17 dhe U 19 sherë në Vlorë, Teuta dhe Partizanit të parë. Golat Kuqezi, Balaj dhe Roshi nuk përmbahen, shënon edhe Sadiku. Tërko, Itali, Napoli leksion Milanit, Juvja ndëshkon Bolonjën. Gjermani, Bayerni pa frena, minuta Manita, Borussias dhe shkon plus 7. Thashun e hënë sot. Spanjë, paqe në Madrid, Reali dhe Atletico ndajnë nga një pikë. Angli, Arsenali, Djek Djajt, Liverpooli, shkatron Rodgersin, shkarkon Rodgersin. Mirë, ha. E mbylla me kajshë. Mirë. Këto pra ishin edhe titujt kryesor të gazetës Panorama Sport, që mbylli dhe pasyrën e shtypit për ditën e sotme.